Jeg har salia på, jeg har salia, salia hos marrës. Salia Salia është emën bërë. Po pse ju njohi me këtë ndjerëmër? Pse jo me mërë usmanë? Shtu më prezentoj doktori. Kishte një qëllim caktuar, apo doktori përdor shpesher, do të berisha i ka përdor shpesher emrat e epitetet? Po, besë këtu ka pas shumë arsye, në shtu. Na se fis, jem edhe në dam për, në më. Dikush majhës, dikush djathës, dikush mrejtën, dikush anë. Ska desh në shtu me dëmëtu tjerë. Plus, si së koli nuk kam kushëni dy herë, kam edhe kushëni në familja, edhe baba e ka djaltezi. Edhe shke shumë mirë, kusë në desh me ta. Edhe në shtu kjo s'ka desh me dëmëtu. Ose, ashtu e kam thonë në emni, nuk ka pyta i zratë. Po i tha dikush diçka në qërë fillë. Po thom kjo se nuk e di asë të të arsujën se. Unë e kom ja o Sali Mullasmane, po ja o Sali në kom nëmën të Gjergjajt babës tëmë, që ka vdjek në luftë, në 24. Në të rashgu emën e ti. Mullasmanët janë familje, janë shtëpi pushke në Tropoj. Ja. Bajraktarët e Krasniqës. Së regullë Krasniqën, a dalu më ofertë për mendin, ja thjesht pushken. Pushka është jetë i fundit, ku zhjithin problemet. Keni qenë një fiz dhe një familje respektuar, që u është dëgjuar fjallat? Së të gjysh jem ka qenë baraktar e Krasniqës. Kanë pasë ndikim të matë. Kjo është arsyeja që Fatmir Haklaj zgjodhi ju në moshën 21 vjeçare, shef krimesh, ka qiri? Ja, ja, ja. Familja, bjemri? Ka abuzime shumë. Dhe Fatmirin në jena një bedoj. Aja është nëpë në familjen tonë. Plus, unë këmë pasë një madhonje shumë veçanë, në? Këmë pasë shakër, më honë mirë shumë. Më në thëmë si vlatë. Po nuk këmë pasë gjithë Fatmirin, më në detyre në shërë policisë. Kur që zjodhe? Unë vazhdo për unë e inspektor policia kriminale. Pas taj më kanë propozuar një kohë që mund asë kohë detyre në. Se më ka interesu në karriera, të bëj karriera në polici qëtetë. Pse nuk e merte asë kush përsi për këtë detyre në Tropoj në ato vite? Ishë lufte e Kosovës, plus në gjarët që fillu në aty problemet familje me familje, mes disa familje në Tropoj, se rëndë e këgurosh. Mu më lëndërës, më ka interesu më njërës. Isha një mosh, si në atë mosh nuk i interesu të dikuj me bon karrierë, të jam i sinqirë. Vajsh më të i përdo dhe kur se ki në gjak me bon karrierë, nuk ashtë. Nuk është përmarë. 21 vjeqë, shumë i ri. Shumë i ri, po. Duhet t'ishe vetëm i guzim shumë, jo i mënqër për ta marë për si për. Jema, se shumë. Ojnë javë shumë përgjësi i gjithë, atë në që të tos. Bama ata që mujtë me bërë, bërë ata që mujtë me bërë. Së tomë si kom bërë matë mirë, për kuënë se jush, së prandoj asë një. Asë i dritërgu si ministrisme, as Sa që ndruat në atë kohë në tyrë? 18 muaj. Qëfar bëtë mirë për Tropoja në ato 18 muaj, një vit e pak? Shmanga në gjakderë dhe në ku mujtë e me shmanga. Ku nuk mundet e shmanga është do? Kështë rrasë që së mujtë e me shmanga dhe s'kështë është dojë. Kështë Tropoja është në gjithë person, një policia e shtetit, për gjithë person atë jo arë në brezë. Luftë e Kosovës. Plotë, nuk e di që asë kur është i ushtori QK-s, asë kur është civil, asë kur është civil i jone, i orën shqiptari Shqipënis. Plotë edhe në krajnë i luftë si shëndame në 2-3 formacione. Po bom, ato si mujtë me bom. Në komisariat bom, ato si mujtë, sa kështë mundësi me bom. Ka dhe diska, rasëmërit që si janë tërpuj, përshamë dhe si janë tërpuj, rasëmërit nuk... Nuk mund i paranallohë policia, mund i paranallohë një moment kërë është e se nga të mëndonë dhe qka, po. Së është dhe qka si mund i paranallohë, se s'kallëzaj se kërë nga delë me vrati ka. Tani një pjesë e mire t'yre janë shuar, në fakt, nuk jetojnë më. Nuk e di ke informacione qëfar ndodhë sot në Tropoj? Nuk ka probleme, se informacione këmë bëndë posë edhe atërë për që këmë dhe në Tropoj. Edhe e di se që këmë dhe në Tropoj. Besoj shumë struktura shtetit, edhe të qeverisë majtë, edhe të qeverisë djallë. Po të djallë të e dinë se i kanë zitë. Nuk i nga thonë se i kanë në banë ato shkaktarë, po të i kanë zitë. Ku ka lindë një konflikt, ata i kanë zitë edhe më shumë.
Dieta e unë. Së po thëmë për, thjesht për vrasit tona, po, te e përgjithshme. Ata kanë zi. Si është e mundur që Tropoja ishte pikërisht vendi ku Zoti Berisha, një tropojar, e pati të vështirë të shkel dhe pati kaq shumë konflikte? Këto, abuzua se tash, sa ishë Berisha të gjithë në pushtet, gjithë i muar më rritat se ne kena bënë, ne kena quë, ne kena këthyë, ne kena... Berisha se ka nëllë asë i rëku shumë të pojë. Asë i rëku se ka nëllë asë i rëku. Biljatë në 97 në kukarë në tropojë si. Ka qenë herë e fundit para 2009. Ju shfaqeni në disa video që e shoqërore në 97 në tropojë, Zotë Berisha. Në 97, unë edhe vlefat mjetë e kena nëmjëtësu me kur ka hinjojnë në qëtetë. Qaj, kur ka nëllë një incident atë që ju prish me tinge, nuk o prish për Berishën, të me sinqerë. Kur ka pa nëllë një fatkesi edhe kanë menua, janë keq kuptua, vlazit e fatë mirë. Po, unë e kom nëmjëtësu në përmjetë sekullit dhe Halilin, vlajt Fatmirit, për me hynë me orë Berisha në qytet, se ishë nëllë të tragedi, edhe makinat e ti sashë në sipër. Bëllës, nuk e arre kur, por Halilin a këthuje, sa se gullet, tha, se tha, ko ahim këtë, tha, nuk ka orë doktore, tha, se në atë moment e kalej makina e zemit edhe tjerve. Tha, dhe dve dhona, tha, po është të tragedi, tha, do shkën i ta mërë një jo. Po ku shë pengon të? Frika, kishin, njëra që shë kishin interpretua ati do të pengojnë ty e do një të nalu ty, në fakt, sepse ka nalu asko. A s'ka qenë bile, në asë një rast problem më nalu Berisha në tropojë. Me qka di një, ha, për atë rast. Edhe di si kene ratë të tragedi, une së gulli, edhe dy quna aty nga qytete, edhe kene mora po në qytete. Edhe di më konë, së gojëm me ty, më konë kur është ku së gulli ka full me ta. E ka thamë shpojmesh, doktor nuk kanë pon me ty. Ora, je i sigur, tha, dalim qyteta, ora, s'kan pun me ty, tha. Kishte frik, doktor, Zoti Berisha? Është njëri që ka frik? Normal që ka frik. E një si një jetën, normal që ka frik. E nuk e diskutoj atë punë. Aqë më tepër ku e një edhe me koki probleme, që t'jemi sinqerë, nuk janë... Familja Fatmirë nuk ka familje të shkajtë. Nga babaj, nga gjysh, nga së gjysh, janë familje respektume. Edhe nga nona, nga dojtë, nga kajtë, nuk janë familje sysë. Po nuk ishë punë frika, atë besaj si ishë më ofertë, si të thëmë, keshore si ju ka bojë e pengesë në vendë në vendë, familje në qërë. Ju e donit Berishën atë ko? Unë këmë respektu që të punë në këtu. Edhe për shumë arsye personale, që me sinqerë të nuk. Cilat janë arsye personale? Ka shumë, po e di si a di, do nënë ka qenë sëkulli që ka ndëmjë të cuë dhe këthuj ka dalë në qytetë. Vili, e moj me në sësët ku i moshën sytë me lëtë dhe unisë, shiver. Aty e kanë kesh informua, ta. Aty është kesh informua, aty është manipulua. Për fatë kesh Berisha manipulua të këllaj. Se nuk e kuptova, kush e kesh informoj dhe për qëfar manipulua? Kur du në qytet, nuk e di. Mu manipulua në kuptimin e fjallë se... Pse kanë prish me dingi, që ka prish me dingi, kanë desh me aprish ti, që kanë desh me aprish ti. Ka një perceptim, një artikuloj që ka qenë njëri prej vëlezërve të Fatmir Haklajt, që ka patur një konfrontim, një provokim. Po, a i ka qenë një kesh kuptim që ka ndodhë para ditë. Aty një ka vratë djallit gjëgjajt ura Milotit në lezë. Nga një bond gabitës. Ka dalë me një gabitë dhe në përpleshje si i për në vratë djallit gjëgjajt. Edhe këta kanë kalina i kesh kuptimit. Kanë thonë, se kanë ditë si me kajonë për plasë. Edhe, që ajo ka ndodhë, po jo si kanë rrata me planë me prishë Berishës me tingin, me vra Berishën, në budalajshët si këllë një, pas tajtë sës. Njerëzit së një ndalë me pas frike, me mënu i zëtë shkabë. Qëfar ndodhë në tropojën e pasatimi tingu dherë në 14 shtatorin e 98-ës? Qëfar konflikte shkishte? Qëfar ndodhë? Po aty u vro vlej Fatmirit, në masin vazhdoj punën. Edhe aty... Ajo është pika e kthesës fort? Ajo është pika e kthesës, jë vetë pika e kthesë, po... Njënë është shkake të kryesore që ndodhë në gjarë në tërbojë. Shumë abuzuat sot që jë po vëra këtë një... Në vrasën e vlejë Fatmirit kanë morë pjesë 17 vetë. Për fatë, për hirtë pozicionit këmë batë, për hirtë qëqënëvërë, për hirtë hidhje dhe familjarë që kena tërbojë. Më në di se që ka ndodhë në tërbojë. Për shumë e shumë arsyrë. Kanë morë pjesë 17 vetë me vrasë një person, kësë për në rejme. Janë gjithë me 360 gëzhoja arme,
vend gjarje. Tropojan ishin ato shtarë? Shumica Tropojan. Ka pas edhe të ardhën, po, që përna ishin të Tiranë, po, shumica kanë qenë Tropojan. Edhe avici është, ja vranur në 4, në 4 e 5. Tirana, ka njëftu për ancurin si në vrashkel që në hangja. Nga zyret e bedes në Tirana, njëftu për ancurin si në vrashkel që në hangja. Dhe pas sa ngjarje, ju gjendin në 12 shtatorë në Tiranë. Pse paraselisë së Partisë Demokratike dhe kë kërkonit të takonit atje? Nuk i nakon aty për të vrazeve. Absolutisht. Ashtë flasin shumë, hapin shumë opinione, tanë, thënë, azemi, po kur kush në fakt nuk e që dhejnë fund atë si, a i si ka djesh vërtit azemi, në thëma. Na një konë për punë tona, personale, për punë, që kanë pas lidhe, të jemi sinqert, asme në gjarën si ka ndonë, asme në gjarët mund shme si jemi ndonë njerëzit, po, aty kem djesh të kujmë një mikë tonin, të përbashtë, edhe tonin, edhe të atyn, edhe me servo edhe. 10 ditë para, 10 ditë dyja para, baba i Fatmirit ka taku azemin, me kërkes të azemin. Ka registru këtë bisedën me ta. Ka lyp, azemin, ka lyp. Me arë në trëpuj, me jetu në trëpuj, nga qeshë dhe përde trëpujës. Ka shfajsu vetën për vrasin e vlajt Fatmirit. Në tërna mënyrat e mundshme, ma thonë jam e gërshë me shfajsu vetën, së s'kam lidhje. Ka folë edhe disa gjona tjera, si së... Tash në besej si sa shkomend me folë, se së... Kushtë të merë kush për bazë nuk kanë lirë. Po e di si o në gjizua e besejnë. Ata në kom garanci ishe... U për fatë kom qëllu dhe atë ditë në Tiranë. E kom taku plakin edhe në babën e fatë njërë në Tiranë, po edhe kom besedu më asëndaj me ta. Kasita e egzistan? Po, po, kasita. Po. Ashtë kjo vërtet, do, që shumë bej pisetave i kom një dhe vetë. Ashtë fajsuar, ka folë, Ka folë edhe përmenda zyreve të desët, për shumë gjama. Po, a i ka desh për shkajtësu vetën. Shumë dhe s'kam lidhje. Edhe, ka ly marë në tërpoj. A që jeshtë dhe bëtë të tërpojës. Edhe dhe shkam marë me, që shumë marë, pa probleme, pa pas qëtë me e ti më kas një. Ju më ke thonë e emrin e miku që do një të takonit atë ditë? Shkohen që janë jetë përdeqme, ajo është si punë edhe me këta tash, si ishë ndejtja. Pse ta, kur t'jën momente, kur duhet në vërtet të zbohë në gjojnë, normal që të da thëmë, normal që të dhajtë të mjerë në pykje. Se e dy si honë ka takuat me ne. Po, që shumë thonë, ideja honë me takua, për me mëmoj, që shumë thonë, i farë opinioni për ti, se sa vërtet fjallë e këti dhe sa vërtet fjallë e tjene. Të tjemi sinqerta, për vlasë Fatmirit që është akuzua janë Berisha dhe Azemi, në zyret e BD-s. Në orën 4 ka më dhe vrasë, në 4 e 5 e kanë ditë ata në... Kur Fatmirit se ka pa marrë vesh në tërpuja lo, në qytet do. Në janë 20 km në vitë drejt, i një krisme, për në qytet i një krisme në tjenë. A që ka, që ka konë, kjo është, që ka ideja se konë me takua. Kërkoj, Fatmir Haklaj në atë kohë të kohë me Zotin Berisha? Ja, asë në Berisha në asë mazimin s'ka më bërë. Asë atë ditë nuk është se keni patë një interes të atë kohë? Asë atë ditë fare. Për nështë, pas e marë me bërë, u këmë thonë në salë gjyëgjën mja. Aje për mu ka qenë incident. Pse dhe shkena, dhvim, tullim, nalëm aty, me një makinë të tijë, bëjmë një rrasë, që këmë të ikim në rëvoj, kur isha shëf policia, kisha një komisariat tonë dispozicion. Se s'pa thëmë se kisha shumë ma shumë dorë është të eqtë. Pëso të shka në më orë me bërë, kur kisha mundësi me e bërë një mënyrë tjetën, që ose ishë t'i shka me prame në? Zotë Ajdari vinte në tërpoj, lirish në atë kohë? Lviska, arke në tërpoj. Po Zotë Ajdari gjithë ditën e për Tiranë, rrugëve Shqipërisë. Mu kush më nale kjo rrugëve Shqipërisë. Komunikuat, pati një bisedë me Zotë Ajdari në atë pak sekundë në minutë? Ja, se këto është edhe abuzimi i madhë që po edhe Në gjyqë, po për gjyqën e gjyqëja manipulu e di në tonë që e manipulu gjyqë, për një mjerë syja. Ti thuj pëse s'ke folë në gjyqë. S'ke më folë në gjyqë, e këmë pat arsyushën që s'du të me folë. A ditë për këndemi për fillimi, allo, s'ke kështë që me folë. Në atë notë, nëjnë akëm nëllë ka presë në dika tjetë me taku kaj. Një person, ekshë. Thash, nuk është Nuk është etika, nuk është e mija, me ja përmendajmë një tash, një kohë që ta në këtë kohë ka jetu, ka punu me këta.
Ju jeni I dënuar me burg për jetëshëm dhe mendoni që nuk është etike të përmendni dikë. Pra, I kushteni njerëzit, jeni kaq bujar zoti? Jo, sa. Në Rosmani. Ai ka qenë një dashamirës, edhe I joni, edhe I azemit. Ai ka deshë me mundën mjetësin, me sëru diçka si, si ka pëllqy, ose si diçka si ka. E pëse të përmenda tash një kohë që kemi sinqerë dhe I ka punu, ka jetu edhe me këta se ishën për shtetë. Së nuk ka logikë. Për dhe se ai ka bunë atë minë atë. Azemi ka dalë nga, nga zyrët e për dësë, edhe ka alë drejtë neshë. Unë këmë po një emision shumë që kanë folë për qështën e dhe ojë, po ajo si më ka se të thëmë, më ka lanë shijet hilën, më ka qenë opinioni që bon për qështën e lare. Opinioni... I fevziot. Më kom shumë informacione, në fakt, pëse o bon e emision, e për qarës të jënë shbon, po nuk ka... Po pëse mos t'i themi, sot? Qarë në nuk është keni ju? Nuk ka lirë, e di si ju manipuluar, do më. Ndullë nga zëtarë, kolektu, ka bojnë ekspertin e armëve, Kur si ka në gjarë, s'kan mujtë ekspertizin me bon, ekspert më të njëra ma si ka pas përkërja përgjithme, ta bojnë një gazetarë, si s'ka prej karmë kur me dorë. Pak e abicë ma është, po e bonë, ajo, pas te kishë pranu, një kolegi t'juj e kishë pranu, kishë thonë, nuk është të vërtetë që ato që është ashtë në po. S'ka lidhe e bonë, gjonat sërru në vashama. Po, doon, aty u lënke me kuptua si kur na I na shkuve me pramen, me na shumë gjonë. A zemi ka dalë për I zyrave të pëdës, e ka orë drejt makinistor. Një kohë si nësë kemë ditë sanë. A zemi ka dalë e ka orë në drejtim makinës tonë me pistolet në dorë me zhurmus, I që vënë sot. Ma të tërën, pistolet me zhurmus. Deputeti parlamentit, vjetë drejt makinës tonë. Silenciator apo? Po. Vjetë drejt makinës tonë. Ta shë qatë do të mendojnë Fatmir Hoxha. A më të rega. Ata se më në gjojnë mu, ta mendojnë një moment caktu. Gjitha të trapojonë, që ka një Fatmir. Gjitha e person që dhe diçka, ti në makinë tonë, rrëjë për dika tjetër, më në bënë civil, si jemë sëtë. Po, këmë një shakonë më lënë atë kohë. Si jemë sëtë, këmë qënë, s'këmë bëhë sasarë më qëpë. Se s'më bëhë sasarë më në profundë të kostume. Ju në viznit në atë kohë pa armë? Ja, ma armë në makinë, po s'më bëhë sasarë më trupë, po thëmë. Në trupë, nuk ishe të... Fatmiri po, normal, edhe I kanë me lirë armë. Sa kanë punojës. E vërtet e kanë ullë në gradë, po kanë punojës. A I dhja me pistolet me zhurmus. Ta shqa du të mendojnë për njëre. Në më atërgujnë diku shumë. Një person që dje ki akuzur për vlajnë. Sot qa du të mendojnë shkujtë ashtë ata ka dhja me varë. Për qëta thamë në si aty ka qenë incident. Po se të kur kush? A e të I kush se dule zemi të rëpëtë në? Në sa sërëm. Asniki si ishi për bashtë nuk e ka thirë. A s'ka full metafora. Pse ka dalë Azemajdari? Ta zbuluar, nga informacionet që ke patur pastrojit? Jo, e di kush ka biseduar. E vërteta juaj kush është? O, e di kush ka biseduar. Dire, e di në gjithë në BD. Së fletë kur kush aty me zonë. Azemin e së tregoj kur kush Azemin ka qenë atë ditë në drek në Lushnja, duke hanë në drek me, sa djemë që më ishëm për të forë në Lushnja, me Gjenc Pollën. Edhe ka thirë doktore në telefon. Hajde për Tiranë. Kanë marru me tingun në firë, doktore ka arë për Tiranë, a jo ndalë lushtja. Mas dy orë që ka thirë doktore hajde për Tiranë. Pse thirë? Qa patë? Pse se tha dy orë për arë që ka? Pse e thirë? Qa me ndonë? Qa ka di doktore? Qa ka di? Kush a thurë? Kush a boni intrigën? Ata du të më zvillu, këta qarë, të zvillu, këta ja, se kemë në aty. Unë se kom më uve, në ja, se më kom vendëgjarja. Unë më kom vendëgjarja, se kom uve asëherë, pej ditën e parë. Sa keni qëndruar, sa orë keni qëndruar atë ditë në përpara asërisë? Mënë tjeni një gjithore. Po, si të thëmë, në mënë vja zemi me pistolet e shumë musë. Qa du të mendojnë të ashe? Atë mirë, qa du të mendojnë? Dhe a zemi. Sa dhe a zemi, vore se si e kam thonë. Unë se paragjykoj. E paragjykoj pak se Një deputet I parlamentet, mojë pistolet me zhurmus, dhjetë pëse mojën pistolet me zhurmus. Se kishëm, se kishëm na? U kisha tre katë cëvë më shkaj. Se nuk e mojë isha me vete. Ajo ngjarje edhe ajo ditë sidomos, Mullusmani, është e veshur me dritia. Edhe për faktin se asë njëherë do se Hajdari nuk u hapë, në salën e gjyqit nuk erdi kur
të dëshmoj Zoti Berisha, ju nga ana tjetër keni thënë se do të keni disa gjëra për të thënë, po do t'i thoni këto vetëm kur shikoni në sallën e gjyqit të Zotit Berisha. Çfarë do t'i thoni? Tani ajo seancë gjyqësore ndoshta mund mos bëhet kurrë. Ju do vazhdoni të heshni, do ta thoni asnjëherë? Kur thonë mos thuj kurrë. Nuk i dihet kurrë. Po më herë kur nuk më thon gjëra teknike, gjëra që janë që thonë se mund të më provuani një hetues i mirë ose një policë i mirë. I thonë kam dhe shumica së të vërë, thonë nuk është fajsua. A më thonë edhe sot në esër, më dalë një intervjisa, thonë nuk është fajsua. Më së të më shajsua, i bënë e katër në gjithë të burë. Nuk së më qarë shajsua më, sot dhe bëjë, së ka lidhe. Po, nuk më së këmë se bëjë për shajsim. Gjitha e, që e do, e ka dhe shvërtit a zemi, du të me lypë muaj të ku qeshja. Kush u bon shkaktor më bra zemi. E thëmë, e këmë thonë, shumë herë dhe në shoqni dhe në ambient dhe tja. Nuk thëmë une si fatmije nuk të ta kesh vrarë zemin. Ju thoni që a e ka vrarë për të mbrojtur, se është njëri rezikuar. Në ato moment, që të bëjnë? Të vinë dikush me armë në shumë mus, një person që me ndonë si të ka organizu vrasën e dhe, që të bëjnë të? Gjë dhe kush, do mbrojnë një vetën e vetë. Para ta thëmë une si e kone incident, në atë moment, atë ditë. Diku tjetër mund t'inkone pra me numër, mund t'kene shnullë pra me numër, për shumë e shumë arsye. Po aty në konë incident, asë gjë më shumë. Deri më sot nuk është vërtetuar që asë nga drejtësia, por të pak të ndhe nga ato shkrimi që kam gjetur në një loj kërkimi për parë kësa interviste më Osmani, është se ju nuk keni qënë qitësin, ju nuk keni qëlluar atë ditë. Pse nuk u akuzua asë njëherë Fatmir Haklaj për këtë? Pse u përdore emri, pse nëse është përdore gjithmonë emri juaj? E para është të thjesht fura, aty e një gjithi pali këzhoja. Asë i këzhoja tjetër. Që më qarë. Një pali këzhoja. Ato këzhoja, ose i kojë qitë Fatmir, ose i kojë qitë në. Do më thonë të dy, e gjujti njëni, lëshoj armën e adha tjetër, dhe e nuk nuk. Që më qarë. Më parë rëziku i jetë edhe mua, normal që dhëmë është atë në kësha kërkohë. Po s'kom parë atë rëzikja të. Plus, ajo s'ka qenë ata si njojnë Fatmirin. Ata si ka njojnë Fatmirin, e dinë si aty ka ndodhë jë thjesht incident. Po aty e konë e qasë i gjithë shka. Nuk u konë si shka u banë mërë pra me nëmë dhe kush përgjuhë, përgjuhë ti, përgjuhë. Jo, absolutit, nuk më në timonë. U thëmë në timonë dhe t'i fujnë telefonë. Me kë po flisin telefon? Me jashtë. Me jashtë. Thëmë, jam konë telefon, një më konë makinë të i fujnë telefon, të arsitë, ku ka ndonë gjare. Më konë zbëjnë asë i ka ndonë. Pej makinë. Aty është... Aty u deshka mu denu dikush, u deshka mu bëha dikush kokë turke, Fatmirën së në bëjke, së ala kishë frikë. Unë isha në mërdo një punë, shefi politikë, këta akuzaj më mjerë. A i shesë që qabësat për i politikë thjeshtë. Në të vje katër mëjë dhe jo atër, shefin e policisë, dhërojë atër e shpërshanë. Edhe pojmë dhe në vëllë i frontë në gjike thjeshtë. Kush ja po hojnë në rrasë të zime? Ja po më na? Absolutisht ja. Ja po partijës socialiste? Absolutisht ja. Këministre? Nona, jo. Ka një pretendim se ishte një marveshje me Zotin Nano, ndoshta me Shiku, ndorëzimi juaj, si këmbim do të mbrojë familja juaj, dhe ndoshta ko pas kohë për mes një amnistie ju do të përfitoni, do të afitoni të lirin. Ka diçka të vërtet dhe kush ju të rathoj në këtë histori? Jeni penduar që u dorëzuat? Se kjo është mania, për që të shka me thonë, të rathia në këtë mes, absolutisht. E po e herë sis... Mundën më më të rathua, unë nuk i diskutoj. Po si besej dikuj si më të ratha. Vetëm me menua si më të ratha dikush o si besej kohë. E dyta, o s'kom familje eme, ka ikë në mënyrë tjetë e shtetë. S'ka pas ose lidhe shtetë e shqiptarë më. Pra, nuk e një marrë një garancija shtetë? Absolutisht. Me familja ime është larguar nga Shqipëria nga mes të mi. Kanë jetojnë jashtë, kanë jetën e vetë. Po s'ka asë një dokument, asë një rrethon, asë një shqiptarë nuk delë me thonë se familja eme është larguar nga shtetë e shqiptarë. Nga një strukturë e shtetë e shqiptarë. Absolutisht janë. Me gjitha tërë, edhe pse nuk ka prova, Mullë Osmani, keni një dëshmitari cili ka thënë që keni qëlluar ju, ishë bodyguardi Azem Ajdarit, cili është në azil politikë të në. Po është ta thëmë, dosin, në fakt, edhe gazetarët më ofertu muar në mua,
sa të gjyqit që mërë me dosin. Pse u mediatizuat, në fakt, ju ka shumë? Sepse ka një perceptimi cili është ndarë. Disa ju quajnë hero, madje disa kohë, ato vitet e para, kam takuar edhe shumë vajza që pëlqenin shumë jao Sali Mulusmani, duke shi djali simpatik i bukur. Disa tjerë thonë gjimnazisti u që u bë killer. Keni vrarë ndonjëherë, qoftë edhe për të mbrojtur edhe për detyrë? Po nëse anë pyetje jeta e udhë normal gjithë kush me mas. Po më mbroj jetën e vet, njëri të familjes, gjithë shokëve, gjithë kush me. Nuk diskutohet ajo. Po çfarë përgjigje të punoj kur kallon vendimin e gjykatës, tash kur vendimin e gjykatës thotë doktorës. Gjykata thotë që jeni vrasës. Tash. Ta provoj? Nëse do të gjykata thotë ndryshe, duhet ta pranojnë gjithë. Mi tarma, a? Ku besoni me tarma? Edhe Strasburgu e ka rrëzuar çështjen tuaj. Dhe duket sikur politika ka frikë ta prekë këtë dosje. Ja, ose ajo nuk. Edhe drejtësia. Nuk ka frikë, në 2001 u bën i fje pazar dosjen e dorë. Ishtë koha politika, shumë arsyja, që mu bazarë në qështë. Po, jo, Strasburgu boni një loj për që dërjollën, e din që. Ma në ta si mojnë vërë nga... Jo, e din se qalë loj... Jo, atë që ka din të gjithë, ju siguroj, është se ju jeni emri që përfliteni, jeni dënuar i përjeqëm për rrasin Azem Ajdari. Këtë din të gjithë? Në kuptimin e fjallë, din gjithë se... Qëka ka ndodhë në të sapër? Në nëse në bashkerit në atë farë mënyrën në qeshtën hajdari, sa i vija bi gjithë kuj. Po akuzoni Strasburgu nësot? Ja, ku bëja në vjekes. A dhe me hozu në kështë të jere. Në kështë të jere. Të pak në dy libra e këmë ledzu, në di që shëksënë shtetë, që shëksënë botë, që shëksënë në shumë gjanën. Ashtë nërmale. Asë nuk shë thjeshtin të Po bo loj procedurale, në momentin që unë isha në gjykimin në Strasburg për qështën e dorin, ta quen për gjykim një qështje tjetër, në të thamë. Ato normal, që të mojnë gjyqtarë në Strasburg? Që të thore? Po i që t'i një qështje tjetër, s'ka lidhë me këtë qështje, i thusë jo dhe për këta akuzot kërë. Në mojnë, kanë bojnë loj procedurale, avokati shtetit, në dhjetë e është, a faktume, se njëftu avokati janë fare. Qëfar mendoni ju për veten? Talon pak botën, qëfar mendoni për ju? Njeri normal. Pa fatë? Ja, a? Pa fatë? Ja, fatën e bëgat njeri, jo. Njeri normal. Njeri normal që rrëthonat, rrëthonat në rrëmë të kushta. A, dhe të më pajtu o si rrëmë tjetër. Po të ktheshit pas në kohë, në moshën 20 vjeqë, do kishit bërë gjëra ndryshe? Shumë bizona. Ndoshta ma mija, po t'jemi sinqertë, ajo ku është, ajo ishë. Nuk ishë rrugë, nuk ishë shansë, nuk ishë i deviju shumë, shumë pak gjana mund shumë më shua. A mund bëjshë, njeri për ma mija mundohë gjithë mund. Qëfar do të thotë të dëgjosh frazën i dënuar me burgin të përjeqëm? Ka qaste që të dëshiron dërzosh e mund shpesosh më për lirin të ndë? Jëmë si natyrën është nuk të zërëm këllaj, po. Normal, në ka përvendë se një është kesa, të jemë sinqerët. Aqë më tepër, po e dhe dinu për diçka si thjeshtë jemë dhëllë dhe nëzërë. Thjeshtë jemë dhëllë dhe nëzërë, dhe se këmë shëja se erë. Që më problemi, të unë edhe atë ditë që kam dhëllë nëzërë, në esmën. Edhe në bisetë që këmë pasë për ishministrën për këtë tepër, edhe me tjertë. Nuk e këmë shë. Më shprej, unë këmë qenë tu, këmë qenë tu, nuk këmë bëjt diçka se këmë. Pse se se këmë nuk këmë organizuar, nuk këmë... Pse u dorëzuat në fakt? Mund të kishit ikur, mund të kishit përfituar një azil politik, mund të kishit përfituar shumë. Pse u dorëzuat? Ju ka shumë besonit në 2001-shin të drejtësia shqiptare? Por, se më dorëzuat, më arrestuar nga policia shtetë. Në këmë liu dhe vetë më arrestuar, a djetë që... Të më rastoj mua të antropoj në vend të emën, në rrath të emën, në ambjent të emën. Normal që edhe më i këmë lejua. Ju i keni konsumuar të gjitha fazet e apelimit. Ku shpresoni tani për lirin tuaj ose për ulljen e dënimit, ndoshta? E pare herë, unë bëna shumicën e burgë, të jemë sinqerë. Nëse shtetë të Evropës nuk bëna burgë, ishë dhe një vjetë.
Asi shtetë në Evropë, se ka burg ishtë në një vjetë. E ka me të caktu me vite, po, i kja. Plus, thëmë, në qovë se të vendosin, edhe të jemi sinqerë të gjitha ta si dunë, ose kanë deshë, pas e tja zemi, thëmë, me dalë me shku me qumë, nuk në kërruar lullesh, njërës i kanë zjerë në prita, njërës i kanë qumë në vdekja. A ma thimë, nësi ku a thimë zemë, du të me kërku ata, jo për mua. Në zbarë dhe që është e dore, që të marrë për vajsinë. Absolutisht ka mus, të jemi sinqerë, na, mus në për shqipit dhe është në to. Me pa në 14 burë, shri dhe ka, a më thoi i fajshë ma i për fajshë. Absolutisht. Më marrë vëlla burë kështë. Po për hirë të, shërëman, për hirë të ata si i ka ndeshë vërtet, për hirë të asaj që ka ndonë, du të me kërku mu zbarë. Ti tha ki jeni dëshmitarë. E ditë jesi dëshmitarë, se thonë, ta nuk ka firmuës dëshmin, nuk ka pranu me edhe në para kamerës, në dhonë kërë marë në pytje. E ti si shumë dëshmitarë i ka falsifiku e firma kërë marë në pytje, që dhe gjanë kanë thonë atje dhe gjanë atje. Bërë isha zjeve dëshmua. Që në personi fundet, për pësë shëqnuzë, për pësë shëqnuzë, është personi fundet që ka komunikun për dëmë ta. Pa prezentën e askuj, shëqësuzë dhe. Atë në sekretarja konë, sekretarja për ishte konë ullin të avlingat. Në vjetë dëshmu gënë sfollë. Si ka mështë gënë sfollë? Në dhe të tje. A e fajsoni ish bodyguardin e Asama Ajdarit? Keni përpjekur të lidheni me të, t'i kërkoni pse? Si e ka bërë, çfarë kushtesh e ka bërë atë dëshmi? Çfarë bën ai? Kush ai që luftojnë ai me akupolin e PD-s pas? Nuk është edhe njerëzore me ali, diçka se s'në bën. Jon njerëz të çonta ata si bëjnë ato zona. Njerëz që kanë karakter të fortë. Pa ti çfarë thua shkret? Si çfarë thua? Ti as nuk mundi lyp. Se normal. Normal edhe me liç. Për di sa se ka firmuar sa ti nuk kanë rregull ajo. Ja. Ta mohim edhe nga malësia ku jeni arritur në zonë. Normal kur shpifur dikon ma përgjithësi. Po si çfarë thua? Si çfarë thua? Thjesht të du të tuen. Po thëmë, gënë sfollën dëshmitarë, vjenë sfollë gjyqë, nuk fëllë asë gjënë. Zdi gjënë, thëmë. Edhe bëhen një i mëjë vesushën në mëjë bërishë sëmë. Si ka mundësi? A vërë një nëmi. Vjetë dëshmën sfollë gjyqë. Thëtë mund të shoferi. Po a vërë një nëmi nuk thëtë si a taku me Fatmir Hoxhën e së taku a ditë. Êshtë takuar? Ta thonë, e. Ka dëshmi. Në kena lajt, kena lajt, drajt këtë hoteli, shoferi ti, bodyguardi ti, e që njështë. Arë bërë një gomit, më salë gjithë, thëtë më tha shoferi. A ma nuk thëtë vetë, se në takua, se takua, një që ka pëse duha. A i ka thënë doktorit, asë i ka thënë. A jo thëtë, më i thashë dikuj tjetër. Dhe më dhënë, ka shumë gjana, shumë që thënë gjana teknike, ndosje që normal, një përkërër, më thëmë një përkërës të dhe me bëhune, një si përkërërët tonë, të këta janë për mua shqepë. Një përkërës të dhe me aqua dhe a ishi dhe me e zvarë që eshte në tamanë. Dhe me aqua dhe në fëmë. Thjeshtë, si kur shkojnë i qullu, le, thonë pa marë, ama të vdi që po bom di shka. Ju qëfar më djeni kërë shikoni atë kronikën që e për në gjithë ekranët atë ditë? Unë vjekesh, sinqerisht, vjekesh si më do dhe në zënë. Unë thëmë për pasër ti, pas nuk ka lidhje se më në bëhë, thashë, më bëhë bëhë, mësë më përshtypje që të më të bërë. A je vrasja, si vrasja, ti e zërë, mësë më përshtypje në bërë. Me vetën të amë të pak të në di. Po, sinqerën vjekjes jë ndodhë atërë. Sinqerën vjekjes për finë të zërë, për motra, për lajmë. Sinqerën vjekjes. Si jë ndodhë, se më këmë bjofë personalisht të zërë. Po të kishte mundësi do ta çonë të përpara? Fatmia s'ka kur të mos marrë çaj. Pse? Po s'ka kur Fatmia. Fatmia pa lau. Bën jetën e vetë shefin e vetë, në bajbo. Fatmia erdhi e para. E para erdhi me lykë muha. Katra fëmijë. Erdhi e para me lykë muha çështja. A jam e bon pazara me vrasin e zemët për interesat vetës, nuk shko nuk. Drejtësia është një nga problemet më të nda që po përbalit Shqipëria, jo vetëm në
kohën kur është shqyrtuar dosja Hajdari, po. Besoj ndishni lajmet, jo, kemi shumë ngjarje, kemi Gërdecin, kemi 20 janarin, para pak javësh u vra një biznesmen në qendër të Tiranës, pra atentatet, pritat, ngjarjet me sfond politik nuk i mungojnë shoqërisë shqiptare. Nëse e keni ndjekur dhe një deklaratë zotit Rama, kryeministrit, i cili në një farë forme duket sikur po thotë që jam i pafuqishëm përpara kësaj drejtësie. Ju besoni se do vinë një moment po, që drejtësia do t'i marrë një ngjarjet një nga një dhe Shqipëria do ndryshojë. Do të po në aspektin ku ka ndodhur rrasja e tij. Madhe në shtatë, madhe tjetër. Fuqia se kishin atë ku, po mirë kesh. Ata 8 vjetë këtë sa ku ishën në pozitë, akuzuan pesën, akuzuan fatosin. Po se e boni gjyqin. Ashtu si e boni. Mirë, keq, po bon gjyqje. Dhe disa thonë, ka një pretendim që PS-ja u morvesh me PD-n që të gjente një kokë turpë, më thojnë za. Jas. Që të mos, që të ishte akuzat nga vetja saj. Sa është të vërtet. Është një akuzë. E di, e ka në promë PS-ja, e ka dërzue, e ka të ratu PS-ja. Se ke e mërdojnë, se më ke u mërdojnë me PS-ja në më të ratu, asë më të ratu. Nuk ka lidhe për tjetë se lidhe, më të ratu. Absolutisht. Se e pagu çmimin. Ata mendojnë që e kanë gjetur vrasjen, nuk kanë interes ta zbardhin, ta rihapin çështjen. Thonë që është i dënuar për jetë, i përjetshëm, Jaho Salihi Usman. Në qoftë se ata janë me atë mendim apo jo me atë mendim. S'po isha si gjallë. Absolutisht. Në qoftë se në PSA ose në strukturat PSA ose shtetit, qeverisë, në qoftë se mendojnë ata, mendojnë në rregull, s'po ish punë. S'ka si gjallë gjese. Kjo fodi, a fe. Po nuk ka vetëm kjo. Ti ke shumë vrasje që janë bërë. Pse s'flasim për vrasjen e Fatmir Xhindit? E di në qëtë kush ka vranë. E di se... Në burg flitet ma shumë se flitet jashta. E ma lirë se flitet jashta. Për gjërës e më dhe njashtë. Qëfar thuet në burg? E po s'tëm bratë, në qëtë e di në si kush ka vranë Fatmir Xhindit. Pse s'flet kush? Me ka i lidhë në e si ka vranë. Ku jetë ta? Në qa kraj politik i takë i kja? A i takë i kja pëses apë dësë? Po ja, pëse janë pushtetës tashmë. Po, e normal, nuk e bën politika e timin, e bën prokuroria, e bën gjykatat, është drejtësia. Cila prokuroria tash? Prokuroria, si dihet, emri prokurorit për gjithë se më qashtë nuk i bora, si më e mërua. Në ambjendit burgit, pa ka skandal matë mamë. Emri prokurorit për gjithë... Ju i mësoni më përpara, se me këtë tarën. Emri prokurorit për gjithë se më dihet gjashtë nuk i bora, emri një gjyqtari, një gjykatë rrethet dihet gjashtë nuk i bora në ambjendit burgit, pa ka skandal matë mamë. Më flasë të më këtate për drejtësia. Ki gjyqtarë, ki prokurorë që kanë miliona euro. A i gjoni, a i është, s'ka si që më i vorëfri në ta. Në ta si janë në të vëllinë. Sinqerisht në më i vorëfri, me atë ditë... Më i pasur i kush është? Ki sot duash atë tjera. A i është nuk... Këtu është nërtu më brapë gjithë shka. Këtu është nërtu më brapë gjithë shka dhe pas... Ose bo në kryministri, që është dërës, s'ka s'ka shonë me e bo në kushku. Në thjesht fara. Sinë që flasin, dalin parlamentet flasin për trafik droga. Po din gjithë din kush ka bo nga avionat në drogë. Gjithë din. Pse s'flasin për skafe në drogë. Pse u bo në monitorim me skafe. E dini jo që skafe të blokume për policisë, trafikeshen në drogë në Italia. E u këtheshen u fuqen prapë në parë durësit. Qëllet kërë bërë, shkosh? Autopuzat e Shkodrës, ikë për Gjeroni, plët ashash. Të kujna janë, e nga treshin Gjoj në Gjozin. Kështë pa thënë Gjoj, në Gjozit, thëshin Gjoj. E Gjoj në vakë se kështë linjë në Shkodrës, e kështë linjë tjetë. Në vanë qarë, e këta flasën për drogë. Këthejt kërë i vendet, i thot, vërisha, këthejt i thot në Romës, i drogu. Tregojmë Berisha, djali kuj politikani është nërë në autostratë në Tiranë në Durrës, ka vjepi i Durrësi, i tregun, antidroga, e nga nuk i dejnë njësë me gardë Republikës, se po i vëtës në Durrë. Ta tregojnë, këtë për drogë. Kërë për drogë në financu për dojë, din qëtë. Droga në Belgjikë, në Italië, në Angli. Me që në Burg dhjenë më shumë gjëra, qëfar thuet në Burg
për lidhjet e të birit ti me, me Gërdecin e me historit të tjera? Gërdecin, do të se ka kuptu, as një se ka kuptu, qa për nëtë kënë Gërdec. Të fitoj një shqiptar, një të palishme, $1 miliard, biznes. A më në praftëra kushtë që të kishë muaj? Që ajo ka pja shtetit? Që ajo mafja? Që ajo oligarkia? Si, ju thot t'yne, ju thot t'yne, mua bitë në nërë këtatë mojtë, se këta shumica i dinë që në gjitha këta. Si ja përmenë kur kërë si ja thot asë kërë. Pse nuk e thonë? Pse janë të kompleksuar? Si janë kompleksuar është, ka të bëjnë mentalitetin, stilin, si do në bon politikë, një në siljes. Aje pa. Ju besoni që kjo politike e re... Aje pa, që po, si që është, mu më vjen me kjesh kur flasë për i shokë jemi për dërë ke baca. Se në Kosovë është edhe të në antropuj, po në Kosovë është tradit me atyre njerën më të madhë me thirë baca. Edhe i thëmë, bëjshë shakame dhe i thëmë, që po me konë baca vë dalë, thëmë, që me mo? Po thënë ka baca e mo, dhe thënë, dhe më thonë, mësja këtë përgjitjen. Pa ki po që më sëllë, për zbëtajtë. Mje qeverisë të gjithë, bone që e bone, sile si sile. Që të tajtë në parlament, atër me po. Gjithë të rëpajon vështë mu të rëgu hipokritë. Se dhe unë, normal që në jem krenarë që kërënisë të vendet ka qenë të rëpajon. Me gjithë se nuk është rëpajon e, që me sinqirë. Se nga është? Se ala është me gjinë për i pukë, e ka pranohë vetë këta, nuk është ku në pukë. Po dhe në bazë librave, nuk është rëpajon e, e orë në të rëpajon, nuk është bërishë të rëpoj se. Bërishë të rëpoj se në tjetër, e është bërishë e orë. Po, ka linë të rëpoj edhe, du të me pranua. Normal, në një është kërënorë, thua, kërënisë i dhe në të rëpajonë. Po, ka të rëpajonë si në jetë kërënorë, ku fletaj në parlament, amon për zonë. Me jash me lëka, dhe me motrat, dhe me... A po, në të rëpajonë, po normal, këndin në të rëpajonë tjetë, kam përqëllu. Të rëpajonë edhe Besnik Mustafaj. E këndin aftet në jashë, Aleksin në Bibirja, shumë tjerë, në që janë demokratë. Ja duja këti, ja duja. Si ka se të gëtë kësia, është një historia atje në Luga, është një fshat atje fshatit tam, Luga e di Berisha kur të në një gjojë këtë të qajmë për i thonë. Ako një plak, ka jetu edhe e shumë, ta dhe sa kjetë gëtë në në djetë. Edhe për me i tremë në susja, ako në këpës shpina për shkullë, e për me i tremë, fëmijtë, ku të që më jam ikë për shkullë, më atë fjallë në ndajtë, më të thonë, e thonë ke ikë një ikë njësherë dhe jo, s'pja për me në jam në ndarë se ditë se kush është thonë, Berisha e di. Ik një zërë dhe e plakën, në qeshë se bezdi shpa mënë mënë. Ta është edhe si kune se e plakën, mënë dhe Berisha, ka mënë edhe këtë... Shkur të palvatën, për shkodra, në qozën. Ja, ma e ke pasi, mënë, a otër. A profesor, a ka shkodronë që njëtë mirë për ata, atër për janë që njëtë mirë. Me sa cilë, kuptëm drejta, a? Nuk e ka asë kush pëndjen të kë zonja Topalli. Ta shumë projektorët janë nga Zoti Basha. Shem, da. Êshtë një... Se lonë dhe thonë që e, zinash. Ju pëlqenë, Zoti Basha? Doket, pak të në shkollua, jashtë, ka mentalitet tjetër, ka stil tjetër, punë, që tesë, të tëna. Po se lënë, avaj ka po gabimin si regullë zëtë me përsëri, kush, ka emi të bërishen. Kam lexuar disa intervista që ju i keni dhe në para disa vitesh, dhe për pak momente jeta juaj mu duk pak si një film aksion, me prita, me atentate, a mendoni se ka qenë një kohë e çmendur? Edhe sot është ashtu vështë janë një mot. Sot filmohet? Jo. Edhe disa ngjarje merren vesh. Po Gërdeci u filmua, 21 janar u filmua. Ora thon për 21 janar s'kan folur asnjë gjë. S'kan zbarë asnjë, çka kanë zbarë? Kanë gjel gorda. Po di ti se ka pas civila me uniformat gardës me armë private aty? Si kanë gjetë ata? E flet kush? Se flet asnjë. E di ti si Berisha ka dalë nga zyra e ministrisë atësh? O, larguar nga ndërmjestria. Kush e kthej? Pse e kthyen? Nga i dini ju gjitha këto? E detje si drejtorët e bujgjeve në për Shqipni, në qështë Shqipni, i kanë morë në telefon personalisht, i kanë thonë komuniko vetëm ministrën e masën që ose dhe gjenë e jashtë në momente jashtë zakonë që. Je me drejtorën e bujgjeve, ha, kuptëm drejtë, me ministrën e masën. Kush është ministrën e masën? Lulli është. Lulli është figurë se isha groni aty, pa. A i dhe një drejtim. Pse? E kene njohë Kuli Gjaj? Po, më parë? Po, më shumë, një shumë, kemi njëfësi familjarë dhe personale. Lërë një e siut.
Ju besoni se kjo qeveri do ketë vullnetin të zbardhë 21 janarin, siç e ka premtuar gjithë fushatës, sepse deri tani nuk është thënë asgjë për 21 janarin. Dhe s'po bëhet asgjë konkretisht. Do të them çfarë thon, asnjë gjë nuk thon për 21 janarin. Janë vrarë katër vit. Është normal, e thon se ata po anton. Nuk ke shkan, nuk manipulej më. Pa ty asë përpon armët e përrisë, si ku i po me i nomër, armë, qodra, stelilopësa. Në zona se, sinqerisht, është erë, po a mi shprej ka qodhe familje të tyne. Sinqerisht, mu kam dhe imë gorgjëna. I ho njëtë vetë bila, është përdi, kom në gjuhi historinë e këti djallin nga lezhë, si është, aja është përtar kesh, sinqerisht. A i ka shku në Tiranë, më prej biletë, mi i në të qime morë furnizim për biznes. Ska shku për protestë, është përtar qëna. Ra një gru me sa vojza. Aja është gjëna, gjëna, sinqerisht në gjëna. Edhe pse u vran, me mbrojt që me mbrojt? Këj ministrin. Këj ministria që është, është mamë. O, ambjant është. Edhe s'ka dhe kush kush i vran. S'tet kush të vran, që shë vran. Të vjen keq për njerëzit që kanë humbur jetën në Tropoj, në ato vite? Shumë, për shumë persona, mi keq. Cili prej tyre të mungon më shumë sot? Fatmiri? Normal Fatmiri, u rrita me ta, kem shku shumë mirë bashkë, kem pas marrëdhënie shumë mira. Normal, kujtë e shpesh. Si i kalon kohën? Lexon libra? Po. Çfar librash? Po gjithë shumë, ma fëllë libra si që rëthonë të aktualitetit. Qëfar po lexon tani? Një libër të Pema Jeniçeve. Këtu në burg më thanë që jeni dënuari më i disiplinuar dhe që po thuaj se nuk jeni fare vizita. Vizita të kom në prej vetë në bajtë, ku kom marrë në burg. Së kam asë një më mabë. Më përështë në dy persona, dy mishë dhe të njësës, aty në së në nëllë, së në që mëjnë. Po, keni frikë për ata, për jetën atyre? Ja, ja, po... Ja, edhe ajo, është po dhe së nuk... Edhe s'kanë qënë të të mi muaj mu. Po së nuk të merë malit të takosh dikë? Në dhomje vetëm, nuk e ndanë me në shumë. A malit mërë për shumë ka. Më këmë familje, këmë vlajza, këmë vlajza, këmë nipa, këmë mesa, modra. Gjellë të gjëzaj, gjëzaj. Jam shumë njërë si... Bashkëshorten. Shëshri. Që ka qenë mjë stropoja bashkëshortja jota. Po. Nuk ishte e vërtet ajo që kisha marve shumë, që i kishit marrë me rëmbim? Si më kohë një pozicion si me mërë t'i ka më marrë në bëmë, shakle. Vajzat e në rritur? Qosh. Vajzat e në rritur? Po. Nëse do t'ju prezentonin, do thonë një ditë që kanë gjetur një djallë, po që ju në gjanë një pak në tipe karakter, do pranonin? Do aprovonin një djallë si... Një djallë në burg, se në burg si duhet gjanë. Një dhëndër si vjeri? Po, absolutisht, po jo. A e mirë për atë? Më prajë? Listi me to shpesh? Po. I këshiloni? Pa të jam mosh tashë, mosh që hëndë të adolescencë, e më ojë për 15 vjetë. Edhe pak si natyrë është, ta mon maloke që në. Thotë po, po, po. Po normal, normal që i këshiloj, është. Sa më në gjojnë fjallë? Nuk i ke takuar në 14 vjetë. Asja. Ta kërkojnë ato që të vinë? Pajsa, duan të vinë të takojnë? Po ju refuzon? E modhja po, se shajm në televizor në internet, shajm du marrë në Tiranë, po. Se ku i bje Tiranë, asë të njësë ajo, po. Po. Shini televizor? Po. Qa, ke programe që i përqem? Qfar ndjek me interes? Emisionet e politikës, po, ja. A u t'kallojnë kuën, që me sinqirë të në si përse i fërë, muzikë, më hartë. Gazetar preferuar ke, që ju a beson fjallën, apo? Unë këmë mishë gazetar. Kemë mishë gazetar? Shumë kolektut. Sinqerisht, të falemdoj për shpirët se... Jam të regu e që shumë, nuk jam të regu për e gjëgus dhe e mirë. Kusë gjojnë në gjësë? Kure njështë një? 7 e gjysë, 7. Së duhem herë. Ju... Hani ushqimin që gatuhet që bëhet këtu. Po, edhe këtu. Po, si problem. Mund të porositë si nuk e di për shumë. Kur ke ngrënë pizë për erë të fundit? Nuk jam marrë li pizë, po.
Kur duhesh, unë është me vërësi të shqicit, në bjerë shqicit, si mas. Alkoholit të pëlqen? Ma, së më bjerë. Asë njerë? Kampionatin botror e ke ndjekur? Pak, ja, se më... Je tifoz? Sport nuk jam marrë li. Kurojnë fitojnë Gjermania. Si përfundim, besonit e drejtësia? Dhe kjo drejtësia që është tani? Ja, të kjesë janë tash, jamë normal, se zbesaj. Po, me këto si shifën, që me sinqertë, që qeveri ka në diçka në duar që se ka posa si ba, si qeveri tjetër, një? A që qeveri ka një kriministër, se unë me qa besajon, a? Aje ka problem me emrin. Qa e problemi? Me emrin, me emrin. Do me lonë në emën të mirë. Edhe, kur i këmë një dhe shpesh edhe shumë anilis ka thunë, ka jopën, ka i mëshojnë kësaj tezë, jëmë bindë nga vajzë e emë, a? Vajzë e modë para disa vjeqë, tha, bau, tha, du marë në Tiranë, tha, se Tirana e bukur. Ta shku i kishë bërë për shtipi dhe sajve shumë 7-8 vjeqë, Tirana, si kishë bërë në kompjuter. I përgjende Tirana e Diramës? Normal. Normal. Me në Gjurë. E një qytet shumë mirë, shumë me qëta kushtet dhe në gjitha mundësit e mundshme, po. Ku e kishë po Tirana e shumë, ku e kishë bo për shtipi asaj, fmi, që e ka ikë një vitë, sa kishë bo. Ky këmënistër, që me sinqet, ka shansën e bo, e bo. E bo që në vdoja, me lonë e me. Do ju pyesja se kush ishte njeri që e të shmoni shumë në këtë vënd, po kam për shtipin që sa po madhatë të gjigje. Të tash kjo del kesh, po të thashëm këshu, salin unë nuk e rrej. Për ku nga zërbile, unë në qdo të tajnë të ndjekë. Salin të lezër, ka të pak të një vitë gjyshtë. Për galatën si bo, që jam e se gjithë, për asë gjithë tjetër. Nuk e rrej personalisht, ashtë edhe, asë e kom rruja asëherë. Asë kena me mu asëherë se kom lezuë dhe në gazeta, në shumë, se kena me mu me i ba atë në tatë të me bë kështo. Absolutisht asëherë. Po ka një, ka një... Unë kom dy vojza, unë mu i me i bo bëj vojzat e mija, atë pakëtën, që me din një temën, asëherë se me mu me i bo pjesë tatë. E po ajë se s'ka me mu, s'ka po s'ku shajsyja. E dyta, unë kom një, është një amanet që kom të rëgubi gjyshit tamë. Ma shumë në gjarët kërë nëllë, në gjarët në trapuja këto gjarët dhe. E di si ma kalen amanet, ati mësë një nëllë gjarët kërë. Unë arë syjet e ti, në fakt. Sali Berishën e keni amanet të gjyshit? Po, Sali Berishën ka qenë në familjen të ema, kërë konë president, ka dekuru e së të gjyshin tamë, Sali Marin e parë, e gjyshin e babës tamë. Ka respektu, ka dekuru e kullën e familjes, ku bo konferenca e muajnë. E përmenë edhe në trafuj, ku ishën 2009, po, nuk thaj ku janë kulla, se thaj kina njëra kërënor, thaj se kina kullën i tullë, po, nuk e përmenë kullën e ku janë. Pas, nuk e urej, po të më kanë. A me admirua, së në admiraj një njëri që... 70 vjeqë. Për amën e admiraj për punën. Për punën një dhe për mënyrën se shërësillet. Kjo me sinqertë, Në qovë si i bëshë ato si qaflët, sinqerisht e vlej, ja meriton respektin. Qëfar jetë do bërët po të fitonë në kliri? Do jetonë të Shqipëri, do t'i... Po, s'i skutur dhe unë. Sukur t'a disin vrasin mesë. Së një nëri njëzit me mënua kesh për mua, së më mënua vrasin të ema. Në Tiranë do jetosh, apo do shkësh të tropoj? Nëse? Mënë dhe në Tiranë. Në Tiranë. Ke frikë? Frikë jo për vetëm, frikë për familjen, për njerës të tu. E shalën pak, e shalën nëshë, jesu kërë tjerë. A kom frikë. Normal që kom frikë, se njerë jam, me shëgjarë jam. Mu më vretë kështë dhe. Më vretë një fmi, më vretë një i fjerë, më vretë një i fortë, që i mojnë vetëm për të fortë. Më vretë një kila, se ku vishojnë të ashtë në për tjeronë. Po njësë në të kja, unë s'kom frikë kërë nuk. Asë mu se në frikë se kushë. Edhe në diska se unë e shokë për tjertë, si mu s'kom frikë kërkëm, e së në frikë se kërë kushë. Thash, me më vronë vratë, e normalë, e është. E logikë, nga në qëtë aspekt në qëtë si është, në vonë janë reciproke, ti kur s'ki frikë t'i kërë, asë ty s'ka frikë kërë kushë. A, tja, të jo probleme marë vendim për diska. Ata mojnë, ata që kanë guzime e marë. Po, së kur da di si ndesë në rrasë, në në shëmini dhe të. Kam hekdorë për i familjes, kam hekdorë për i gjithë shkafet, kam bëjmë burë, e që të i dikë tjetër.
Së mundu me jetu diko tjetër, në fërës parë. Ja, dhe thashtë, tjera unë e bugur. Thashtë edhe penër këtojnë edhe kajtë si mi. Po dhe trëpoja bugur. Trëpoja bugur, pavarësisht për i fatit kese. Jënë njështë në parlament ka flasën për rrugën e Valbonës atje. Ta djenë pushtetë se kanë bëhatë rrugën e Valbonës, në gjerë Valbonë. Shlëgjeta, qa. Ma shpërtarë që në atë sinqerisht. Sa trëpoja dhe në bugur edhe njërës të mija, njërës. Ju se ju është në salën kybertin televizor, kujtëni si jenë atë në që e. Ku i gjeni këto qëtësi dhe këto optimizëm? Vëtë si në atyur jemi që. Normal se më një jem, e hupi ka i herë, no, po. Përgjësi jemi qëtë.